zhvillimi i Shqipërisë është i dobishëm për neve. Ka qenë goxha jashtë për Edi Rama në raport me zotin Kurti dhe politikat e tij. Garanti i sigurisë në rajon për sa i përket NATO. Serbia ndikimin e saj në rajon e ka në destabilizim. Përfshihen gjenocid, luftra, vrasje, krime lufte, shihet si vendi kryesor i NATO-s në rajon. LDK-ja ka qenë gjithmonë e lidhur me Gjermaninë. Nuk kanë as aleancat përhershme, as armiqë të përhershëm. Presidenti Ibrahim Rugova dhe pastaj është djeg nga gati se Secila qeveri në Republikën e Kosovës, dhe kemi marrë marrëdhënie me të gjithë mirë, deri në këtë qeveri, ku gati se mi prish me ta. Qysh e lexoj unë Edi Ramës ka qenë që me bo Shqipërinë vend të respektueshëm ndërkombëtarisht. Unë e kam pasaportë në të Kosovës dhe Shqipërisë. Këtë jetë trajtim kon kur e kam pasaportë në Shqipëri. Edhe që lavdum këtë summit në Tiranë, Edi Rama e fitoi mandatin e 4. Të mos harrojmë ku ka qenë Shqipëria. Në 97 luftë civile, polici kufitar i Shqipërisë me ta kërku pasaportë. Dhe presidenti Vjosa Osmani foli për 900 milion humbje, kur këtu ka patriot që thonë Albini po e lufton Serbinë. I kina sulmove be aleat tonë matë maj. Njeri kur fillon mos me pas sukses për vete, fillon me fajsu këtë botë. Tu ka plot njerëz në Tiranë që e përdojnë Albin Kurtin për me sulmu e Tiranën, këtë nasi Kurti. Qonë gjykatë kushtetuese? Qo me njëherë? Apo e zvarit procesin për milion kundërshtar. 48 deputet, zoti tha që nuk i ka pas kur. Bërlëg është edhe politika ju.